Sara, faleminderit shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Handicos, ndërsa tani në studio do të flasim për kredi diçka tjetër, ashtu siç tash edhe në fillim të këtij edicioni do të flasim për gjigantin metalurgjik Trip, që me mua në studio është kryeshefi i ri, zoti Bashkim Kurti, mirë se erdhe. Faleminderit, mirë se u gjeta, kënaqësit jam mjesin e juve. Ju në fillim të muajit janar jeni emëruar kryeshefi ndërmarrjes Trepça, ndërsa në fillim të shkurtit të bëhet zyrtarisht kryeshef i Trepças. A mund të na tregosh se çysh i ke gjetë gjonat brenda kësaj ndërmarrje dhe cilat janë planet e juaja ndoshta për menaxhin të kësaj ndërmarrje? Okay, faleminderit pikë parë, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi të jem në studio të juve, edhe ndaj me juve, po edhe me televizionistët e juve. Informata rreth gjendjes apo interesimit realisht edhe qytetare, po edhe të medjave të tjera të cilat janë të interesuar din më tepër diçka për Trepçën, për situatën që ndjen më normalisht edhe planet tona si ndërmarrje për zhvillim më të tutjeshëm të ndërmarrjes. Thon drejtën, gjendja në Trepç nuk është në nivelin më të mirë të mundshëm. Situata në aspektin e teknologjisë është bajegje prapambetur. Infrastruktura e stërvjetrune, e stërvjetrum, kem aparatur të viteve të 70 apo edhe të viteve të 80. Deri në këto ditë realisht që po flasëm, gjithçka që kem ujtë me pa edhe që është investuar në Trepçën, një mënyrë ka qenë vetëm disa faza pak ma emergjente, me thonë kështu ma shkurt, sa mos me bloku komplet sistemi, po jo diçka të amon në i par investimi strategjek, i cedin me të vërtet kesh me ndiku në mirëqenjen e ndërmarrjes fillimisht, po në indirekt edhe në mirëqenjen e stafit edhe pjesët tjera të interesit të rrëtë Trepçës. I përmende edhe ju që kushtet ndoshta janë ato cilat më shumë të penalizojnë këtë ndërmarrje, edhe nëse këthehemi të rast i fundit, ku lënduan edhe 13 minator, të njëjtit vazhdimisht kanë një ndër kërkesat e tyre është të regulohen kushtet e punës. Cilat të ndoshta dhe hapat e parë që ju do i ndërmerni në këtë aspekt? Bashkëpunimet ose investimet, cilat i keni para parë ju si kryeshef? Po, është e vërtet, realisht aksidenti ka ndodhur gjatë muajit janar, ende sa nuk kam qenë ushtru po më nejtë në pozitën e kryeshefit, edhe pse jem rumë. Fatkeqësisht ka ndodhur, nuk do duhej të ndodhte, sikur të ishin marrë me siguri masat e dhune prej njerëzve adekuat, me siguri se do ish parandalu aksidenti, po se dhe që tjetë ka ndodhur, fatmirësisht nuk ka ndodhur me fatalitet. Ndjehem shumë keq për damin që ju ka shkaktuar, sidomos dy punëtorëve të cilët edhe sot e kësaj dite lëngojnë domethënë prej dëmtimeve të cilat veç i kanë marrë prej helmimit me gazin, po shpresojmë shërimin e tyre sa më të shpejtë. Kur flasim për të ardhmen, prioriteti joni si ndërmarrje është definitiv siguria në menjëherë. Gjendja e thash edhe më herët, po cilën realisht kom pas mundësi edhe më pa për safër me gjatë vizitës menjëherë me datën 5 shkurt së bashku në vizit me ministrën, gjendja në menjëherë fatkeqësisht është shumë e keqe. Shumë e keqe. Mungesa investimeve, infrastruktura, si thash më herët, të stërvjetruar, kjo që ka nevojë për shumë, ndoshta edhe për disa gjana shumë elementare, se dhe të mundën të bëhen shumë shpejt, po që normalisht duhet me sigurin një plan pak ma i mirëfelt edhe më marrë me to. Neve, si ose në të rasti jem konkret, unë si kryeshef, në bashkëpunim me ekipen, me menaxhuese, me ekspertë cilë di kemi, me në ndërmarrës, veç kemë fillu me planifikimin edhe caktimin e prioriteteve cilat neve duhet me ndërmarrë si Trepç, fillimisht e siguria e stafit, sepse nuk ka mundësi të kemë prodhim, apo të kemë mirëqenje të punës e të njerëzve, nëse bazën apo elementin kryesor sigurinë nuk e kemi në nivel. Në nënë, kjo është prioriteti jo një parë me cilën jemi të punu me ekspert në rëndë ndërmarrjes. Besoj që shumë shpejt, veç e finalizojmë planin, jemi të mundu me bërë një plan sa më të mirë, sa më detajun, edhe sa më gjithë përfshirës për komplet ndërmarrjen, edhe kur implementohet, mos të kemë të lashe tutje. Problemet që doherë mundën me ndonë, normalisht që është pjesë e punës, rrezikshmëria në Trepçë apo në menjëherë është non-stop evidente, po çka është obligimi joni, kushtet elementare ti kemi në nivel. Trajnimet të stafit, rreth sigurisë, rreth sjelljes në punë ti kemi në nivel, pjesa tjetër
Çka nuk varet për neve. Po, e përmendet edhe ju rrezikshmërinë në punë, kemi qenë edhe ne si televizion që në lajmet qendrore vazhdimisht e kemi trajtuar mungesën e kompanive të sigurimit për aksidentet në punë, ka qenë gazetari Armand Hodi i cili është marrë pothuajse 2-3 ditë rresht me këtë çështje, por a ka ndonjë lëvizje në këtë aspekt, a ka është kontraktuar ndonjë kompani e sigurimit që të mirët me çështjen e me mbulueshmërinë e aksidenteve në punë të punëtorëve. Në fakt, kompania për mbulimin e sigurimeve shëndetësore apo sigurisë në punë ka qenë, kishte qenë edhe më herët para ardhësime, ka pas një shkurtje të kontratës me siguri për shkak të afateve, po që është një, po mënoj është rikontraktu edhe kanë sigurimin për aksidentet në punë ekziston. A mjafton? Nuk e besoj se mjafton, po a mund bëjmë diçka më tepër, unë besoj se mund bëjmë, po normalisht se duhet angazhim me gjithëve. Angazhim me gjithëve, në kurtam angazhim me gjithëve, në kupton prej nga unë si kryeshef ekzekutiv, deri te punëtori i nivelit më të ulët, angazhim në mirëqenjen edhe ndërtimin e një standardi tjetër në Trepç. Me standardin cilën jemi duke funksionuar në Trepç, fatkeqësisht është, mos them, po është fatkeqësi, apo është niveli më i ulët i më shumë i punës. Po, ndërprerja e kontratës ka qenë për shkak të borxheve apo vetëm për jo, thjesht çështje procedurale, ka skadu kontrata, ka skadu kontrata, me siguri është filluar me vonesë negocimi i kontratës së re apo procedurat e prokurimit, po që nga janari kontrata për mbulimin e aksidenteve në punë është valide edhe është ato. E për sigurimin shëndetësore apo bë diçka në këtë drejtim? Na duhet ende shumë punë. Na duhet të ndër shumë punë, unë besoj se mund t'ja dalim, po edhe njerë po i potensoj, këta mund t'ja dalim vetëm me punë të përbasht. Në situatën që dhe jemi për momentin, po flasim, është mui jem, i mui jem i parë, realisht e përfundova dje, ne kemi ndë të lashe me akumulimin e mjetë, apo me gjenerimin e mjetë për pagat bazë. Për pagat. Mos flasim për shpenzimet operative mujore, cilat neve na duhen, në bazat regull të mujore, për që e në operativ në ditë në vazhdem, siguria edhe siguria apo sigurimi shëndetësor realisht, normalisht se është obligim. Po, të pas parasysh këto dy si më elementare, nuk është se është e treta edhe është lëks, nuk mund të quaj lëks, po është diçka pak ma terciare, cilën normalisht se do mi trajtu, po do mi trajtu me një fazë pak ma të vëndshme. Fillimisht prioritet e kem edhe qëndrushmërinë financiare, jo t'jem varën nga qeveria edhe të kërkojmë lëmosh për qeveris me nëmbullu me mjetët financiare spaku për paga, në amë kjo është prioritetë jo një parë, sepse më besoj se mund t'ja dalim, kem kapacitetet, edhe njërzore, edhe rezervat e dzerorit i kem ato, thjesht në duhet një angazhim ma i mirë, një koordinim ma i mirë, komunikim ma i mirë indërsilën mes menajmentit edhe stafit, edhe në siltas, edhe më besoj se mund t'ja dalim vetë, edhe normalisht kuri në momentin kër mjetet i siguran vetë, normalisht se mund është edhe sigurimet shëndesore, gjitha i bojme me mjetet dhe tanake, edhe jem ma komod, me një fjallë jem ma komod edhe vazhdojmë tutje pa problem. Letë në besim pak endë të kërë rrezikshmëria në punë, pas lëndimit të 13 minatorve ka qenë KPMM-ja që i ka gjetë edhe do shkelje tjera saj përket qështjes brenda minierës dhe ndërto është edhe mungesa e regulorës për bartjen e lëndëve të rrezikshme. Si do të amenazhoni ju? A do të nisni ndoshta një tjetër regull brenda kësaj ndërmarja, apo si, sepse edhim që kur të evidentohen shkelet, ato pas të rekomandohen të përmisohen dhe duhet të përmisohen? Gjithsesi, ajo është kusht elementar. As një institucion nuk mund të funksionoj pa regula edhe pa regulativa të shkrume. Është e vërtet se mungan, është e vërtet se ka qenë edhe inspektorati i KPMM-s në vendin aksidentit, nuk kemë ende raportin final nga inspektorët edhe vendimin final nuk e kemë, po gjithë shka që është para pa, apo është rekomandu për ty normalisht se do respektohet edhe do zbatohet në përpikri nga ndërmara jonë. A kemë dhe mundësi spaku në aspektin regulativ, po flasë, ato janë gjana që latë janë të mund shme me ba, jemë të marë me shumë regulore me përdicimin e tyne, sepse ka disa regulore që janë matë vjetra, jo konsistente me koha normalisht se duhet përdicohen, po edhe kjo është ta prioritet.
Tu pas parasysh që minatorët zakonisht janë ankuar për ish kryeshefin. Aktualisht relacionet mes jush dhe stafit a qëndrojnë mirë apo ende janë ndoshta në nervozat e atit të kaluar dhe ende janë raportet e mira në brenda ndërmarrjes? Po, Shqiqan, nuk është nuk mbetet mu tash në fakt po besoj mirë është ne... e, një kënd vështrim nga ana juaj është i vlefshëm. E vërtet, po, në fakt pritja prej gjithve ka qenë shumë e mirë. Edhe prej minatorëve, për cilët i falenderoj, po edhe qytetarët e kanë mirëpritë emrimin tem se kryeshef, me siguri për shkak të kalumes, përvojës profesionale, cilat edhe pritje cilat i kanë prej meje, unë besoj se me gjithë qenjen time do angazhohem në maksimum që të bëjmë më të mirën për Trepçen, kur flas për Trepçen, normalisht se nuk kupton edhe për minatorët edhe për kolegë. Fillimi është një fillim shumë i mbar, shumë i mbar, shumë i mirë, normalisht se kemë nevojë fash edhe majre për shumë bashkëpunime dhe shumë komunikime të ndërsjella. Për një muaj sa jam në kryet me njerëz, kam qenë, po më në kryet të Trepçes në fakt, kam qenë në Minjer ditën e tretë time punës në Minjerën e Stantorgut, kam qenë në vizit në Minjerën e Artanës, e Kishnicës për dy herë, kam qenë edhe në Minjerat në pjesën veriore, sepse neve e dene se i kemë tri njësi, cëllat jo nën menaxhimin e Trepçes që a, është njësia Minjera me flotacion Stantorg, Minjera me flotacion Kopavneka po Leposave, që edhe Minjera me flotacion Artanë. Do në qëtë të trijat janë vizitu, jemë diskutime të afërta mes të cilën edhe me menaxhmentin, po normalisht janë diskutime më tepër shoqënore, më thon kështu me stafin, sepse përgjësia e raportimit apo respektimi i hierarkisë nga anë poshtë duhet respektohet, kështu që është çështje e menaxhmentit të merret me çështjet operacionale ditore të stafit, jo kryeshefit ekzekutiv, për çka normalisht e kanë mbështetjen time maksimale, po edhe të lashet cilat vijnë prej stafit apo vrejt cilat vijnë prej stafit normalisht se duhet adresohen dhe të merren parasyshat, shifet, zilët, të bëhet një zjedhe më e mirë e mundshme. Me që i përmende edhe vizitat në Minjera, ndoshta po e thajmë kështu që më shumë ndoshta do intereson të edhe publikët, është për pjesën në veri. Ajo që mua më shumë ti më intereson është nëse dëshëron të shohësh raporte sa i përket kësaj, nuk mundesh me gjetë. Edhe nëse i referohemi veç raportit fundit që është publik, është edhe ajo që është në ZK, për periudën 2019-2021. A ka me pas në dështë tashtë raporte me që ju jeni sepse është pjesë e rëndësishme e Minjerave nëse mund të thamë kështu? Po, shumë e vërtet, si që të cejka ma herët, është pjesë integrale e Trepçes SHA. Është e vërtet se ka munges të informacioneve, në gjitha raportet cilat jënë të qashme, raportet zyrtare, qoftë raportet auditimit, qoftë raportet vjetorin dërmares, ka her informata, por nuk është një raportit strukturun edhe i mirëqen për arsyet të ndryshme. E thash ma herët, neve kem pas spaku tri vizita ose në fakt tri takime me menaxhmentin e njësisë në veri deri me dje. Jem duke punu shumë afër me menaxhmentin rreth konsolidimit edhe të raporteve, edhe të planeve, edhe të qëllimeve për një mirëqenje të Trepçes në përgjithësi. Janë pjesë integrale e jona, edhe unë shpresoj që shumë shpejt edhe plani i biznesit për vitin 2024 i aprovuar nga bordi i kaluar, do rishikohet me siguri para fundit 6 mujorshit parë për qenë pjesë integrale e planit biznesit edhe njësia në veri për faktin se nuk është për momentin nuk është funksionalit, se isha duke u pyetur edhe për këtë qështje. Po, jemi duke u marrë edhe me këtë qështje edhe shpesaj që deri në fund të 6 mujorshit parë do jetë një plan i biznesit gjithë përfshirës edhe raportet performancës mëjore dojnë përfshime, edhe njësia në veri, edhe njësit në Stantorga, po në Kishnicë atonë. Sa i përket takimi që e thate dhe juve, që i keni ka pas dje, keni qenë në kryesusin e bordit me atë sa kemi informacione si redaksi, kanë qenë do shta të përafërta edhe mendimet dhe planet për integrimin dhe pasaj edhe për funksionimin e asaj pjese? Shqyqan, mund flasë në aspektin menagerial. Në aspektin menaxherial janë të gatshëm për bashkëpunime, sepse është e domosdoshme, bashkëpunimi është i domosdoshëm. E thash ma herët, është pjesë integrale e Trepçes. Nuk mundemi njëni pa tjetrën. As ata pa neve, po as na pa ta.
Neve kem fillu edhe plan investimeve kapitale prej kredis, cila është nda në preqerisë Kosovës, për cilën edhe ata normalisht se janë pjesë integrale, jo në kem kërku planet investive edhe prej tyne, i kanë sjell planet, jem duke i rishqyrtu, sepse ka gjana cilat kanë nevoj për sqarime shtes, arsyshmeria investimit, këthim investimit e gjana tjera ekonomike më stjullodhi tashme to, po me momentin që i kemi të gatshme, prej trinjes i ve normalisht që ne do procedojmë kërkesën tutje në qeveri, edhe me siguri që shumë shpejt do fillojnë edhe shifën frutët të parat investimeve direkte kapitale në minierën Trepqa. Edhe, por me përmbyll, ata janë të gatshëm për bashkëpunim, e kanë mirë prit vizitën, i kanë mirë prit shumë mirë takime cëllat e kemi me pas me ta, edhe vese që shumë shpejt do jemi në nivelin e dëtyrës, ata me neve edhe na me ta zbashkë. Dhe në raportin vjetor i cili ende nuk është publikuar për 2023-in, për Trepqë, në do tjetë pjesë edhe një si janë overi? Jemi duke i grumbullu informatat, jemi duke i grumbullu informatat edhe po, me siguri se po, do jetë pjesë e raportit, do jetë edhe një si janë veri. Në vitin 2022 ka diskrepancat e raportimi, dikon është të përmene, dikon nuk është të përmene, edhe jemi të eliminu, duke eliminu edhe në raportin e vitit 2023 do jetë pjesë integrale edhe kjo. Me që falem pak më para dhe për investimet, na kemi informacione që në minjire në stan tërgut nuk ka eksploziv, nuk ka naft për makineri, nuk ka as lënd nevojshme për flotimin e cihës. Qka është të ndodhë? Unë e thashë në fillim, gjendja në cilën e ke marë Trepqen është me dëvërtet është qëtësuse. Obligimet e mëllat pra pambetuna, si ndaj furnitorve, në këtë rast furnitorët me eksploziv, sepse ne nuk e importojmë eksplozive, ne blejmë për mes procedurat prokurimit nga kompanite licencune, obligimet të furnitor të eksplozive, të furnitor të me reagenca cilët na furnizojmë për reagenca cilët neve i përdorim në minjer, apo edhe në flotacion, edhe obligimet tjera, jo më të vërtet jo në shqetsuse. I kem ftu në takime furnitor të, për tull të diskutu edhe të pa mundësit e bashkëpunimit tutje, mundësisht edhe programimin e këtyne borqeve. Falimderit për aty në cilë të kemë pas dhe rime tani në takem, e kanë mirë kuptu situatën, e kanë mirë kuptu situatën edhe janë shprej shumë të gatshëm me vazhdu bashkëpunimin. Për momentin që po flasim, kompania cila vesh në furnizon me eksploziv, cila e ka të nderin, normalisht se në ka furnizu me eksploziv, jemi në regull me këtë piesë, sa i përket kontratës, po më nej furnizimit me këto reagenca cilë të përmen rrëth flotimit, është e vërtet se dje në fakt është shpenzu në furnizimi fundit, po që është kontrata e nënshkrune, është nënshku javën, në fakt hanën është nënshku kontrata, po për hirtë procedurave të prokurimit, afateve, të ankesave, gjitha tjera, është diçka që duhet me pritë edhe diçka, po nuk është e pazgjedhme. Në fund fundit, kemë bazgjedhje, nuk jemi keq, në regull jemi, procesi si proces ka vazhdu, në raport me muaj janar, procesi prodhimit ka ngritje për 40.5%, 40.5% është një trend shumë pozitiv, shumë pozitiv, a është enda aty ku ne dëshirojmë që jemi jo, enda jemi largë, po s'pa ku një trend pozitiv shifet në këtë proces. Që që në metët punojmë gjithë zbashku, gjithka që anvarit prej neve si menajment, që prej meje si kryshef, që prej drejtorit financa apo të tjerve, do e prezendojmë tutje dhe do shtymë prej punëtorve edhe prej ekipet të tërë menazuse, jënë qashtet të aty në operacionale titore që du të vazhdojnë, intensifikojnë tutje edhe vazhdojmë shtë. A është gjendja e njëjtë edhe në minjera Trepqa, saj përket mungesës, naftës dhe gjërat tjera? Kemë ba hazime të ndërsjela, hazime që është shumë normale, realisht se jemë të folë për një Trepqë, me tri njësi, kemë ba hazime të ndërsjela, në regull jemi, nuk kemi të lashe, kështu që mirë është. A është borxhi i madh ndaj furnitorëve? Borqë është kogja i madhë, realisht vetëm dhe i furnitorve i kemë dikon përmi 6 milion euro obligime, përmi 6 milion euro, po që po besoj së shpejti të fillojmë, s'paku mos të kryojmë borqë shtesë dhe i furnitorve, s'paku mos të kryojmë atë rrimë i mbulu me mjetët tona, edhe në ndërko të fillojmë të shlymë ato obligimet pra pambetuna nga të hyra tona. Në ndërko, në varsisht për situatës edhe për rrjedhës, jemi në diskutimet regullta edhe me Ministrinë e Ekonomisë, me Qeverinë, për të pa të lashët, sfidat edhe mundësi të rrëzhvillimit tutje Trepqës, dhe po besoj që në situatat saktume, derën e kemi të hapën, Ministrija e Ekonomisë është shumë e hapën e me në mbështet,
Po që fillimisht duhet me provu forca tonë. Krejt në fillim e tha që spari duhet me stabilizu gjendjen për paga, që mos asë një prej minatorve mos ta ketë mangu paga. Ta shkur flasim për borgje, borgje total, veç për funitor është 6 milion euro. Mirë po, qeveria ka miratu një kredi prej 20 milion euro në parem, para një vite. A ka levizje në këtë drejtim sa i përket në marveshje së në nënshkruar të mirën edhe ndoshta të shfrytëzohen këto para për të stabilizuar sa do pak gjendjen? E ceka pak ma heret, në fakt kredia po është e aprovune nga ona qeveris, janë kërku normalisht plan investim, arsyshmeri ekonomike pse duhet bëhet kjo investim, jemi duke u marrë me ta, realisht komplet muj shkurt jemi marrë intenzivisht me tri njësit për hartim sa ma detajt këti plani investim, qartësimin e se cilit pozicion, jemi përthuj se në fazën finale, këti plani edhe më në besoj shumë që në fillim në javën e dytë të marsit, kërkesa jonë, do shkoj të Ministria Ekonomisë, normalisht shkon për mes Ministrisë të Ekonomisë, do shkoj të Ministria Ekonomisë me kërkesa specifike, marsyshmeri specifike për si cilin investim, cilin neve synojmë të abojmë në trepsh, pa marsysh njësis, edhe shpesoj që në gjysme në partë këti viti, realisht veç të fillon, duken në fakt ato investimet të para cilat duhet ndodhin në trepsh, normalisht janë disa investime apo disa pajisje të mëdha, cilat normalisht se nuk i gjenë në treg, jonë makineri cilat punohen enkas për trepqen, ajo dojmë ko. Po edhe ato besaj se dojë trajtojmë mirëfilas, edhe të shojmë sa shpejt mund t'i kemë edhe ato makina në trepq, cilat normalisht se do në ndimojnë procesin tona. Këtu flasë për makina specifike për minjerën, për drisat të pjesa e flotacioneve, në të tri njësit, në fakt njësia e Leposaviqet veqe ka një flotacion matë mirë, matë avancun të kohës, përderi sa njësia në Stantërgë dhe njësia në Kishnicë janë flotacione të dalëne mode apo kohë edhe normalisht se kanë edhe kostot ma dhe të minbajtë dhe të përpunimit metaleve, po normalisht edhe humpje të metaleve cëllat normalisht se nuk mund i trajtojmë me teknologjinë në kohë. Shqo që do të trajtojmë edhe kjo, po gradolisht. E përmendet vetë që do të me shku me një plan konkret të Ministria e Ekonomisë për mi arsitu edhe bullushmërinë mirë, po 20 milion euro nuk dalin, mendoj, për ato planet që ju po i thoni edhe sa po i tha që janë edhe makinerit e stërvjetruara dhe nuk mund të bëjnë atë që ju kërkoni dhe keni synim. Mirë, po a ke gjenë do shta një plan më të detajuar apo ke është do ashtë pre filimit që të mirësh personalisht ju dhe ekipi juaj që tjeni gati. Me që e përmendot që në fillim të marsit, ne veç hënëm mars, prej të nëse andej fillon mars i vërtit dhe ditët e cin shpejt. E vërtit. Po, në fakt, ka qenë një plan, po e se që ka maheret, a i plan është do ashtë revidohet pëtuj se komplet. Kanë qenë disa pajisë cëllat janë largu komplet, sëpse nuk korespondojnë me planin apo me bazën e të saj që kërkohet, jënë disa treja cëllat janë fut, po pra përthom nuk është ende finale, finalen përbisoj njavën e dytë të marsit, veç e finalizojmë me ekipën, edhe procedojmë tutje në Ministrinë Ekonomisë. Unë besoj që sa i përket minjerës, këto 20 milion euro janë mëset mjaftushme, kur flasim për minjerat. Për minjerat. Për deri sa, kur flasim edhe për flotacionin varsir për teknologjisë, jem duke i shqyrtu ofertat edhe opcionet, po më varsisht pej kapaciteteve të flotacione, më varsisht pej teknologjisë cilën do përdoret, ka, varirojnë në më dhënë qmimet. Kështu që aja duhet shifet, edhe zgjedhet opcioni ma i mirë i mund shumë, po, si këvër e ceka ma heret, nga ona qeveris, kemë përkraje edhe një famnyre, një faraprovim, një shtes, pa më varsisht kësaj 20 milion shqit, nëse ka, ju e vlerësa, nëse ka nevoj për mjetë të shtes, që për zbulimin apo lumtimin edhe zërimin e minjerave të reja në pjesën e Stantërgut apo në pjesën e Kishnicës, thjesht do një të arsytoni mirë, jemi të gatshëm, vazhdojmë tutje. Që që jemi duke marrë edhe me këto, sepse edhe lumtimet në një mas kanë ngecë, nuk është se ka pas lumtim të mirë felt, edhe të kemë një plan pak ma fat gjatë, mas 3 vjetë, mas 5 vjetë, ku do në zirim zehen, sepse ato rezerva ku jemi duke marrë për momentin nuk janë të përheshme. Aja s'ka dan, hargjohet, se e ke thith, e ke qit jasht,
duhet kesh rezerva diku tjetër. Edhe kjo pjesë nuk është se është trajtu spakun bas raporteve që jemi ka i shohim, nuk është se është trajtu mirëfillës. Edhe në këtë pjesë jemi duke e trajtu, edhe prapë edhe potencaj nga ana e qeverisë kemi mbështetje që edhe këtë pjesë e janë me plane konkrete, jemi të gatshëm të vazhdojmë tutje. Nuk është më rëndësi vlera thjesht të kemë arsyeshmëri, vazhdojmë tutje. Me këto para, me 20 milionshin, është përmendur edhe ndërtimi i një flotacioni të ri. A është në plan apo një herë duhet gjëra të tjera të rregullojmë? Unë e thash më herët, i kemi dy flotacione, flotacionin e Kishnicës dhe flotacionin e Stan Tërgut që janë gjendje më të keqe. Nëse i flasëm, tash këto 20 milion, cilës më i dhanë prioritet më shumë, flotacioni i Kishnicës është në gjendje shumë më të keqe se ai i Trepçës. Nëse flasëm në aspektin e vlerës shtume, minjera e Trepçës i përpunon dikon për momentin përmi 15.000 ton zeje, përmi 15.000 ton zeje, edhe gjeneron dikon rrëth 70% hyrave të Trepçës, për drejsa minjera Kishnicës i gjeneron dikon 25-30% hyrave të Trepçës, normalisht se në këtë aspekt do është të japë është prioritet Trepçës, sepse ato e kemi, atë infuzionin kryesore kemi ato, po jem duke i shqyrtu gjitha, jem duke i shqyrtu gjitha, edhe besoj se nëse potencialisht kemi nevojë për fondë shtesë, atëherë me mbështetjen e qeverisë do i sigurojmë edhe mjetet shtesë, edhe do i mbulojmë të dyat. Edhe pjesën e Kishnicës, edhe pjesën e Stan Tërgut, thjesht planet jetë shumë konkret, shumë mirë artikulun, edhe i arsyeshëm, edhe do vazhdojmë tutje. Një përmende edhe vetë për fitimet dhe humbjet kritikët e ma shumë ekonomik, njësit ekonomik, kam pas kritika ndaj ndërmari Trepçës, sidomos në pjesën kur umbajtën edhe grevat, e arsyetonin se e njëta do të duhej të mbyllej, me që më shumë punon me humbje sësa me fitim. Cilë është mendimi juaj ose kundër përgjigje ndaj këtyre zërave? Është, me siguri është pak herët të flasë, po të gjithmonë duke ju referu raporteve të ekspertve, analizat që dhe janë bërë ma herët, Trepça ka sasit mjaftushme mineraleve cilat kanë mësi të shfrytëzohen. A i kem njerëz e duhun në kuptimin e numrit, njerëzve duhun për të nxjerrë ato minerale nga poshtë, a i kem maqinerinë e kohës cilat në animojnë për të nxjerrë ato minerale nga poshtë, është diçka tjetër. Me këta jem duke u marrë. A kemi mundësi me bëma te, për unë e thash ma herët, raporti janar shkurt, kemi performansë për 1.14%. Tash, nëse flasëm për një muj, 40% gjenerim të hyra ma mirë se sa muj para prak, kjo është një shaj, një farë indikacioni pozitiv që ka mundësi më bëti qka ma tepër. Kemë nevoj për njerës, kemë nevoj për njerës tri, po jemi në fazën e analizave të lëvizjeve të njerësve cilat jo në bëti me apo pa një farë strukturët mirë feltë, edhe vësaj që edhe kjo dikon deri në gjysmën e mujtë përfundon si proces, mujtë marës, përfundon si proces, edhe mas në i hapë derë mundësis punësimit të fuqis të re. Me plan biznesët është para pa të komplet njësë umrejt e komplet Trepça punësimi për 1.400 njerëzve në të dy njësit, duke përjashtu për momentin verion, se thash nuk është pjesë e planit të biznesit, po vetëm të Kishnica edhe të Stan Tërgut. Dojtë saktojmë edhe këtë prioritetet ku kemë nevoj ma tepër dhe njerëz qëfar lamish kemë ma tepër nevojës, po në basë saj që hajmë të pa dheri me tani, nevojnë kryesore e kemë të njerëz në minjerë. Zëtarë cilët direkt impakti ty në dovrejë direkt në tyrat e ndërmarjes, edhe normalisht do me shku ose do shkoj paralelisht edhe me investimet në maqineri cilat do investojmë në Trepçë, po që besoj së është e mundshme. Unë besoj shumë se është e mundshme edhe mund t'ja dalim edhe gradualisht zbashku me punën edhe angazhimin e gjithëve, edhe të punëtorve, edhe tonën si menaxhment, edhe të bashkëpunëtorve cilët i falenderoj për punën edhe angazhimin edhe për mirëkuptimin cilën i kanë pasë ndaj neve deri në këtë moment, që të vazhdojnë na përkrajnë, të kalojmë këtë situatën më të keqë zbashku, edhe unë shpresoj shumë se do vinë ditë shumë mira për Trepçën, edhe do flasëm për një Trepçë cilën kemë qef të shohëm gjithë. Jo një Trepçë cilën jemi duke folë sot, një Trepçë cila është në stop në mëshirën e dorës gjatë në qeverisë, e cila normalisht nuk do duhet të shtë. Me këtë që ju po e thani, nuk do të përballem me grevat punëtorve? Shpresoj se jo, spaku nuk do ju apojmë motiv për greva, nuk do kenë arsye për greva, mbështetja ime në vazhdimësi aty ku kam punu, deri me sot nga përvoja ime ka qenë
çdo herë për secilin punëtor, po edhe në anën tjetër, edhe llogaridhënia apo kërkesa ime prej tyre ka qenë çdo herë e njëjta do vazhdoj. Edhe me minator, mbështetjen time do a ken, por normalisht se do jam kërkues për angazhim edhe punë përbashkët. Zoti Kurti, faleminderit shumë. E vlerësoj shumë që jeni edhe për herë të parë në një intervistë televizive, prese kur jeni emëruar kryeshefi i Trepçës. Faleminderit juve shumë për ftesën, edhe besoj se shihemi në situata tjera edhe më të mira. Faleminderit shumë. Shikues të nderuar, menjëherë pas marketingut kthehemi me pjesën e ditë të këtij edicioni.